الصلاة والسلام على رسول الله. شفاعي من تبيت الزيبولة وصف رجالة شئين تبيت الزيبولة مغزة الله وتجارة القرآن والسورة ياسين فوق إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدروا وأخروا وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. الله سيزيد جلد الزيبولة Ajetit i shkruan, pra me dajtë të rast, shkruajt qëfar kanë bërë njërëshit dhe gjurëmët pasohet asaj që kanë bërë. Nëse çdo gjë është regjistruar në një libër të qartë. Ta përdorim imam Muslimi në sahihun e tij nga Abu Huraira radhiyallahu anhu, se dhurë Allahu sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Idha mata al-insan qata'a 'anhu ulika min thalath. إلا بصدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له. السنيو فتاس تلتقيت الأولى بروفيس تاجر مثلا يا موش خبير سات مثلا بيا شنيرس بروفيس بريد أسايد بيا أوسف ميا يرجع بوتر فردان أفير وطوط nga ajeti kurator dhe nga hadithi dhe nga hadithi sa oslem se mund të përfitoni një tegurin nga veprat e gjallëve pritë një qërëve nuk të duaj nëse i gjallë mund të për tegurin ati i bën dobi Allah po kuram wa nëdi në gjallë në kardin në kulun e rabbena u shurrena u në ifatën e nëdina se të kuna min iman wala të gjallë në kulun e dhullet dhe gjallina amin rabbena im Besimtarë që jenë në vonë, lutën duke thënë Zotin në falë të vetë dhe falë të vëzër të tamë të cilët të kanë jetuar për para neshë si besimtarë. O Zotë, mos bëjnë zemra tonë në stili për besimtarët. O Zotë, ti je i qëtë mëshirëshëm, ti je falës. Imam Muslimi të transmeton në salim dhe ti në Safuanit ibn Abdillah radhiyallahu anhu أن النبي صلى الله عليه وسلم قال دعاء المرء المسلم لأخيه بظهر الغيب مستجابة عند رأسه ملك موكل لما دعا لأخيه بخير قال الملك الموكل به الموكل به آمين ولك مثل لطيا المسلمان الرمائي التي قد يني أكتيت دوت أشت أبرامو مرد الزوطي الله دربني ملك القوقع الرسول vlajt e ti, i cili sa e që ty lutët për vlajt e ti me lejë të thot, amin, edhe ty, gjithashtu. Kjo përfshin personin që të kështë aty, i qalë ose i vdekur. Dë, larja e agjërimit të ti. Bukhari në muslimit asatër, ma nëna e mesetar dhe Aisha dhe Allahus e katër, I dërgurë Allah sëmë Allah sëmë ka thëmë dhe matë dhe marrë edhe një sot sa në rëndë për njëri. Kur së dhezë një kam pila gjerën pa përësumër ose pa bërë, a gjerën për të trajshmëtare i ti. Këtu bëhet dhe për a gjerimin zotin dhe për a gjerimet e tjera. Nuk bëhet dhe për Ramazan asë për nafite. Bëhet dhe për a gjerimin Sotim. Argumente për këtë që tash, Imam Ibn Daud të transmeton në sunenin e ti nga Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, se një grua kishte udhëtuar në Bejt dhe kishte bërë sotim, nëse Zoti e shpëton, do të agjëroj një muaj. Shpëtoi faktikisht, por nuk agjëroi derisa të ndiqë. Erdi vajza e saj ose motra e saj të pyesin për këtë gjë pejgamberin alayhi salatu wassalam dhe e urdhëroi pejgamberin ose që ta çojnë vend këtë lloj agjërimi. Tre, larja e borxheve, nëse personi ka pas borxhe, ti larë borxhin. Trashëgtarët po edhe të tjerë. Trashëgtarët po edhe të tjerë. Imam al-Hakim,
libri di Mustadrak, Transitant, la Jabri, la Mega, la Varun, Seth, Paul, le Ressassel, le fils du Paul, et l'âme, et ses finances, et performance. Le groupe parle de l'année de Sarosel pour qu'il fasse Genasi. Le groupe est beaucoup égale pour qu'il fasse Genasi par les années de Sarosel. Ndosht ta shoku juve ka në një borç. Tham, po, ka 2 dinarë. Atër në kohët e gëmërë sasën ka falja gjenazës dhe thot falja një ati gjenazën. Dikush që quve e në ka dalë në ta, për të rrujë Allah në gajtë në borçit. Atër në gëmërë sasën, tha, unë arëdhejke, o fimanike, për në një një nga gëri. Atër, në borisin të, i vdekur është i qëlliruar. Tha po, e fali që nasën dhe Omeri Sosën dhe e takojte dhe Omeri Sosën e Bukatatë më thonë. I tha në qëfar përë me 2 dinarë. Tha dhe Omeri Zotët, sa po jash një dhalë. Tha dhe Omeri Sosën, ta një me ati i është ftohur lëkura dhe në njimin në varë. 4. Qëfar të që të bëjë shumëja i mirë me njetë që të shkojë se vabë dhe shpërtimi për indër të ti. I dërgojë Allah, sallallahu alaihi wasallam, ka thënë, i në atërëve me ekele rrëgjërën në kësbihi, o i në vërëve në kësbihi. Gjia me një me cilë mu përshjet njëri ju është mundi i ti, tjerësa ti, produkti i ti, dhe se shumëja është produkt i ti. Prej këtyre gjërave është sadakaja. Transmeton Buhariu në Muslimin e dy sahih. Transmeton Buhariu në Muslimin e dy sahih të tyre. Në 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 nësë karë bashkë atë në lavën atë së ka thëmë. Erdi një punë të këtë e amerë së razët në thamë. Në në ime në dorë jetë, po në di që e po të jetë të bëndë, do të jetë me sadaka. A të japë në sadaka për të, asë po. A ma më shpërblim nëse japë sadaka për të, transmetimi tjetër, apo. Po kështu edhe haqët, hadith i njohër, i haqët së thotë, le bejka lëmë, le bejka në shukrëve. Kështë shukrëve, tha një afrë një që ka të rrje, tha e lëbove haqët, tha jo, le bojë vetë për haqët, me të tëndë, pas taj bojë për shukrëve. Çdo gjë një që lën njëri ju, qofë së të kaja rjesa, po shdo gjë tjede që mund profitoj njërëzit, sa të mod profitoj njërëzit për jasa e gjëre ti ishko shpërblim, ka mjë edhe mejë, sa tjetë tema që profitoj njërëzit. Kalume si gjata, dhe një kushë përdojrë për fajnë namazë, robat, jajatë sa të ka, dikuj, sa tjetë të robat që përdojrë dhe ti ishko se babu dhe shpërblim. Për të arsume, nga me jesë vëzën pak, a diku që përmenu pak më herë. Për atë të interesantë është ky transmetim i Ibn Majah nga Ebu Hurajra radhiyallahu anhu, ka thënë: prej gjërave që i shkon se babi njeriu mas vdekjes është ilmen allamahu wa nasharahu, një dije që u avancu njerëzve ose u ka shpërndar njerëzit, wa waladun salihan tarakahu, ose fëmijë të mirë që e ka lënë mas i ka vdekur, mushafën o rrëthën ose një Kur'an që e ka lënë për zhvillim, o mesxhidën bena ose një xhami që e ka ndërtuar, o bejtën dintin se bini bena ose një shtëpi për udhëtarët e ka ndërtuar, o nehrën e xhrat ose një lumë që ka mundësuar të ecë, pra në kuptimin ka hapë kanale për mbijetje, o sadakatën e akhrëxha min malihi fi sihatihi, ose dhe një sadaka që e ka lëndëm sa ishte gjallë i hajati, kur ishte gjallë. Ajo e tjek edhe mas vdekjes së ti. Gjithashtu e fundit, kush bëhet se bëhet që në gjallët një sunet i mungur, dhe pas të e vazhdo për një qërinë, dhe në pas të ti ose bëhet në të shkat në mirë, dhe shëpën dhe ti e marën të tjërë, i vazhdo shpërbimit, sa do që të shrimohet këtë gjë. Imam Muslimi transmeton në sahihun e tij nga Xherir ibn Abdillah radhiyallahu anhu, se dërgoi Allahu sallallahu alaihi wasallam,
من سن في الإسلام سنة حسنة فله أجرها، وأجر من عمل بها بعده من غير نقص من أجورهم شيء. وشضل بشخاتمية قاش مبين البرتا اشبابين ناتوش تضابين أكتشاد بسرق إستي نقطة بقى صوة تسكوي اشبابين وشضل بشخاتمية بقى مبين شتكيت على المنت شاشتك اليوم بومني سايز فنسو زودنا بشروع والسلام عليكم.